është shënuar një rast i vdekjes, kurse nga 1984 testime, 14 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me virusin COVID-19, ndërsa janë shëruar 12 qytetarë, ka njoftuar Ministria e Shëndetësisë. Numri i përgjithshëm i të shëruarve është 105.310. Deri më tash janë dhënë 1.705 doza të vaksinës kundër COVID-19, ndërsa që nga fillimi i vaksinimit deri më sot janë vaksinuar 30.552 qytetarë me dozën e dytë.